Pyetje për internetit, pyetje that një vlla don të nisë të punoj si sipërmas në ndërtim, por në vendin ku jeton një nga kushtet që të jesh sipërmas është që të hapësh një konto në bankë. Desha të dija lejohet ky lloj veprimi, Allah e shpëlof me xhenetin Firdaus. Nëse është për qëllim me hap konto në bankë, me dëpënu parat në mënyrë që me rrjedh kamat prej saj, kjo nuk lejohet. Mirë po nëse është për qëllim që zakonisht ata kanë me pas, me të pa ty se a ki me të vërtet pare ajo, që i mbulon pasojat nëse ndodhë diçka e keqe, atëherë qërë e qëllë një gjire logari rrjedhse dhe në ta nuk ka kamat, të pakten, shka është me e pakten, nuk ka kamat, në ta nuk shtohë diçka prej pasuris tane dhe vazhdo në punën. Ndërsa nëse është e para që thash se është kusht që me rrjedh kamata prej asaj kontës që i kiti, nuk lejohet rrëpsisht.